rikthehemi heroizmit të popullit ton në shekuj. Na ishte njëherë një fshatar i varfër, por trim dhe patriot, i cili duke prerë ferat e një përroi na gjeti një top, jo top futbolli, por një top nga ata të luftës. Me top donte të na hynte edhe në Evropë, tërhiq e tërhiq topin, si në përpëralla, na ndihmonte dhe halla, dhe zhbëlsh. Plakumere, plakumere, ja të të pështy njët. Hajde mato, jepi! Foca, edhe pak, jepi! Hyje, Agur, ashtu të lundë, edhe pak. Dejtojnë ashtë, Agur. Dejtojnë atje. Dejtojnë nga do, parë dhe mullarët që janë atë, dejtojnë atje. Ashtë, një. Hukuri, aty. Hukuri, atë të kishin halë aty. Mirë dita më e halë. Jo për trafoja. Jo për kukësi. Malagastra. Partizania Polonia 2-0. 2-4. 4-4 akullore, skandal. Skandali Levinski. Monika Stafa. Denis Dunjaja. Po japim lajme. Një plasis Garda Bala. Të shkuara më halë. Se për tëtë. Nuk e bine. Asë unë. Shkrepe, Agus. Shkrepe. Na qëlloj, plaku merim, ato djali, na qëlloj! Hajde ti pijem! Bau, Han, bau! Ishte Agusht trimi! Me fal, Mato! Ska gjë, Agusht! Ruaj por dhe predhat për armikun! Mato! Ti njeri, mos! Tu grande uomo! Kara hala! Hej! Ma përke zona, Albania? Nu Italia, nu zona! Ata e di unë, shkrepe Agush! Mato! Jo, no Agush, Augusto! Bylle more ti se ta vura Halidun! Ma no Halidun hala, Augusto! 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 Ciao, sono Agush. Duaj e emrin tëndë! Qëmën morë? Ajo, haqka! Hajde Agush, shkrepe Agush, shkrepe! Mato, jo frik lufta, jo frik topi! Pa pse mërë Agush, farë ke përnë ushtrinë italiane ti? Jo e ushtrinë italiane kam punuar DJ. Ashtu, ha? More, qelbësire, unë kam punuar fatorino linjën e kombinati dhe sangon. Are shkrepe aty! I, e një fteftën? A qanë gotë se ka qenë ajo. Are shkrepe! Njeri u me top! Hajde Agush, shkrepe! Shkrepe! Shkrepe Agush! Shkrepe një i për gjyshin dule, që plaku mere nuk i dha fasule. Shkrepe Agush, shkrepe dhe një për djallet daj u zën fizes, që plaku mere i prish i derën e hales. Shkrepe Agush, shkrepe Agush edhe një koqe topi për halën, që plaku mere i qau zgarda balën. Ashtu të keqen hala, byllja të tëra që nga goja gjertek gishti. Hala! Nën që rima! Ta të regoj rima nën ty! Që rima, që? A shkrepe topin aty! Hajde Agush, shkrepe! Ja të regoj unë plaku të mere, po sa të ndjera të kobure në madhe që kam du! Ado, ado, ndjera një qik atë! Ado! Na, na, na plaku mere, na, na plaku mere! Hajde! Kurse i munë në fjonët? Fjalla vret më shumë se plumbi. Ashtu? O plaku mere! Ate! Qus braza! Më falë bërë, qëfar të të hëllë, agens? Të mori e mira, të mori si nuk i lenje këto! Po si so që dorë zanëm, të njo mirë në ty, të njo mirë! Ashtu, ashtu po thore. Hajde shkrepe, tani shkrepe! Hajde Agush, hajde shkrepe! Kemi mullarët e... Mato! Nënë që gjyle, Mato. Shko mirë nënë qenë, hajde këtu, gjyle! Hajde në visë. Mato, dja. Oj, hau, se s'të kam pyetur. Po që s'të kam bërë plaku mere të gjanëm? Mua, plaku mere, kur isha 15 vjeç me la me barë. Unë në brirja rrugve qytetit dhe të gjithë më thoshin... Korvë, korvë! Hala putana, hala! Unë nuk jam për të shitur, a shkrepa të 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 vim!
E kom ato, topi! O me rëmë shpirë! Skusa, Mato! Qa kam për të të bërë? Mato, skusa! Ik se I në kohë! Ik! Ajde këtu! Ajde të shqeva, hajde! Ik! Ik shpëto vetët e familjen! Ik a kush vrapo! Ajde këtu! Ajde të shqej, hajde! Hajde! Hajde që më kaloj! Ah! Oh! Ja, të gjithë e për ka parë jeni! Hajde! Hajde shkrepe tani! Mato! Hala! Në Italia tjetër top! Qepani më të madhe keni? I ke me kiki në halashmi! Qepani më të madhe, Mato! Mato tja, tja gune! Hajde për të kiki në hala! Hajde për të kiki në hala! Drejtoj e topin! Edhe të drejtoj me tja! Kërin qikon! Kërin qikon! Kërin qikon! Para ju! Para ju! Aji! Moj babi! Portieri kontare shqiptare! Foto sa kosha! Oba te keqen hala ty, o ti Mihalës të të puzë hala ty një. Po hala të kalar pra panizë kur ke kjo një vogela. Rëmi, hajtë të të puzë një qikë, hajtë të keqen. Dëgjo, ta njësë të marrë në sushtë, freku nga parë. Te keqen hala, te keqen hala. Të ndërrua dhe e shikua si e duke asistuar në një eveniment historik. Mato Gruda është për balë foto strakoshës. Është një eveniment historik, janë dy ndeshje, janë si ndeshje dy skuadra shqiptare, pika 11 metrësh. Hall mbat 11 metrësh. Po, ja se mat halla, po. Ja ta mas penatin un. Atë. Hall mbat 11 metrësh. 11, ja këtu. Halla nuk e ka mbaruar shkollën e mesme, gjithsesi bë foto. Mato! Mato! Hajde more Suzan, hajde këtu. Okej, okay, publiku ka ovacione. Shqipri! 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 Po pse ore, kur I rrasëm dy gola greku, të shupërtisit jo? Hajde dhe njerë, Shqipri! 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 Ok, Mato Gruda dhe foto afrojnë pra njëri tjetrit se duhet të japin dorën njëri tjetrit. Diçka I thot, Mato? Ma e menë që dhe të boj plakë. Të dua shumë, I tha, të dua shumë! E të gjuan të gjithë, të dua shumë! Okej, okay, të dyja vendosin topin aty ku I mendon në mendja njëri tjetrit. A ke qenë halla? A ke qenë? Një skaq. Foto toleron, foto toleron. Është një foto strakosha. Është një gjë që do të thotë kjo. Mato Gruda bëhet gati. Foto është në dilem. Do të çënoj, nuk do të çënoj. Heq kputët para se të godas. O çajer. Fillon vrapimi I drejt topit, ndërkohë që për pështyn njerë, se ka zakon njerë, para se të pështyn. Për plasë kamën pështyn dhe njerë, edhe njerë pështyn, pështyn. Fillon vrapimi drejt topit, në pamit parë tuket si down, nuk është ashtu, është një lëvizë me slow motion. Po, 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 I një mizën si, I një mizën, e shmizën, e shmizën, godet mizën, godet mizën. E shtip mizën, vazhdo në vrapimi, vazhdo në vrapimi! Hop, krau, shtrim kapin, kodet! Mato Gruda ka umbur mundësin e ti! Të mori mira si ke lënë gjinë gitares! Shikon një plak që afrojë drejt Matos, një asja alla ti, është e nevrikosur, diçka më banë në dorë, se që thotë, Po shan me fjallë pjerë, godet, Mato! Mato është për tokë, të dëruat e lestikuat, Mato është për tokë, pja ka frujë drejt me, nuk e disë të që për thotë, nuk jam unë, jam shirë të I butu! A te ke I kjenë hala ty! Dhe jo të ke I kjenë hala. Njo njeri, nune ka emin Hans Peter Brigel kjo. Na ka djegu shti në operacionin e 21-shit. Dhe jo të ke I kjenë hala. A I ka nevoj për një portier, apo do sul musti. Ja te me hala ti musti me nga posfare. Te hala jo, te.